Bizneset në Lezhë duhet të përdori na fatin 31 janar për të vetë deklaruar si përfaqet e pronës që të shmangin gjobën dhe ritaksimin për të gjithë periudhën e ushtrimit të aktivitetit, pavarësisht se kërkesa ndaj tyre ka muaj që është apeluar nga Bashkia Lezhës. Rreth 930 biznese nuk kanë bërë asnjë deklarim, por janë rreth 3700 biznese që kanë pas aksi në deklarimet e tyre. Për nënkryetarin e Bashkisë Lezhës, Ermal Pacaj, pas kësaj date do të ketë kontrole nga drejtoria të tentaksave dhe penalitetet do të jenë të pashmangshme. Nga pjesa mbetur e bizneseve që janë rreth 3700 biznese, edhe ato kanë pasaktësi në deklarimin e tyre, pra pasaktësia sipas kontrolleve të ushtruara nga ekipi i terrenit të drejtorisë së taksës vendore në Bashkinë e Lezhës, shkon në masën thuajse deri në masën 35%, dhe jo më kot Bashkia e Lezhës ka vendosur një afat ndërgjësimi për vetë deklarim nga 31 janari, por ne po shkojmë drejt 31 janarit me të dhëna nga bizneset të cilat nuk janë ndërgjësuar për të vetë deklaruar metrat katror të trualit dhe të pronës në Bashkinë e Lezhës. Vetë deklarimi mund të bëhet online përmes sistemit që ka gjeneruar vetë bashkia, duke vendosur dokumentet që disponojnë.